posso kam me vonë do sot si ti trenor as nuk u bë ligji i sigurimeve sociale as nuk u bë ligji për shtesat fëmijëve se pa ti bë kjo çmëri krej zoti Matoshe as nuk u subvencionu produktet se ka po shkon po jam dima me ta vlerë votën ose ti i dashu zoti Matoshe kjo vlerë klasike e votës 100 euro vota zoti Matoshe 100 euro vota kushton Kosovë, nga Zoti Kuti jap me xhepin pe kocës së shtetit. Po thuçi obligim tash e ka ai. Kjo është blemi klasik e votës. Po thuaj ka obligim ai tash me shku me votu Zotin Kurti, a? Ka më obligim, a? Po është mbjerim. Po mjerim. A ju ka psuni që ne? Po mjerim. Po pajtona që mjerim. Po shoshtin ton, po shtetin ton që po e ndërtojnë. Po pajtona, vetë tash ti s'dy. Qa po pret ti ma shumë, ta shkë mjohë... Reci do të dua pak të parë dhe... Aty ku shqitet vota, mjerim... Opinionin e Saliut...